Mirëmbrëma të nderuar televizikues, ja ku jemi takuar përsëri në minutat e emisionit tonë të përjavshëm Meridian 19. Sot këtë emision ja kemi dedikuar krejtësisht letërsisë, këtij arti vërtet magjik. I ftuari mbrëmjes së sotme është Zoti Anton Bido, shkrimtar dhe përkthyes i njohur nga Durrësi. Mirëmbrëma Zoti Bido dhe mirë se erdhët në studion e Meridian 19. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Anton, do doja ta nisja bisedën tonë me një pyetje të drejt për drejt, e cila nuk besoj se më ka lindur vetëm mua si gazetar, por çdo njeriu që i pëlqen letërsia. A ndodhet letërsia e fund shekullit të 20 dhe fillimit të shekullit të 21 në krizë identiteti? Kjo është një pyetje që shtrohet shpesh kur ndrohen dhe shekujt, si në rastin që ju pyesni. Duke u përqendruar tek letërsia shqipe, sigurisht që si njëri nga prej llojeve të arteve, arti fjalës në rastin konkret, do të pasqyronte edhe ajo ndryshimet qoftë shoqërore, politike, po në rast të parë ndryshimet e vetë njeriu, duke e marrë humanizmin, si thuash, apo të qenit e botës njerëzore, dhe më thënë, në qendër të saj, sigurisht do të pasqyronte dhe do të të qonte tek lexuesi, sigurisht në përmjet në veprat të botuara në këtë hark kohor, duke pas parasysh fundi vitit 90 dhe po themi këto 15 vitet e mijëvjeçarit të ri, do t'i pasqyronte sigurisht ndryshimet të gjitha sferave apo jo, kryesisht shoqërore dhe politike, po mbi të gjitha pra do të pasqyronte edhe filozofinë e re, kalimin nga modernizmi po themi në postmodernizëm. Ndërsa në rrafsh më të gjerë pas e ndërkombëtar, flasim për një gjendje përtej postmodernizmit, si thosh, kemi një lloj gjendje të re, e cila është ende e papërcaktuar ose e pa përkufizuar mirë. Ndërsa fjala krizë, do të thosha, ka të bëjë edhe me përshtjellimin që ka lexuesin dhe orientimin ndaj botimeve të reja, ashtu si kundër në raportin disi të shregut mes letërsisë shkruar shqipe dhe asaj të përkthyer për letërsisë së huaj. Dhe natyrisht që për identitet pastaj është një term do të thosha që ha diskutim, por më tepër se krizën e identiteti unë do të përcaktoja si një lloj krize të gjetjes vetvetes dhe të një ndryshimi nga një modernizëm i vonuar në letrat shqipe, cilën e trajtoj edhe në librin tim me studime dhe ese nga traditët e bashkësia, në kalimin drejt, po themi, kësaj fazës postmoderne, gjithë cilën për shkak të vonesës dhe arsyeve qoftë objektive, qoftë subjektive, letërsia shqipe po e kryen disi më vonë kohë, por kjo nuk do të thotë që cilësisht të jetë në nivelin e letërsive, po themi, europiane, ndërkombëtare me gjërë botërore. Anton, a është aktualisht letërsia e shekullit të 21 në trysninë e shijeve të lexuesit? Duhet të them, ndoshta në trysninë e shpive botuese, shijeve dhe dëshirës që ky libër të jetë i suksesshëm, të bëhet një bestseller. Po, ky është një diskutim aktual, jo vetëm në periudhën që jetojmë, por në tek ne mund të themi ka lindur pas viteve 90 me lindjen e themi ardhin e ekonomie tregu, e cila sigurisht do përfshinte edhe botimet, sikundër çdo biznes tjetër. Ndërsa nga ana tjetër, trysnia që bën shitja, pra në këtë rast suksesi po themi monetar, financiar, i një titulli, një kolane, i një radhe botimesh, i një shtëpie botuese me radhë, këtu pastaj ka një themi një çekuilibër dhe nuk është e lehtë që të bie një emërues të përbashkët, qoftë shija e lexuesit, ajo që ofrojnë shtëpitë botuese dhe nga ana tjetër ajo që është më kryesore, prodhimi letrar në këtë rast. Pra çfarë sjellin shkrimtarët, studiuesit, përkthyesit e me radh, qoftë për nevojat e veta thjesht të themi të brendshme për tu shprehur, për të hyrë në komunikim lexuesin, qoftë pastaj ku libri del në librari dhe tashmë jemi në procesin e marketingut, reklamës, ajo që lidhe me atë që thatë ju me suksesin financiar. Dhe bestselleri ka këtë gjyres, dhe me thënë, të shqitjes, por jo në gjitha raste, qëfar është bestseller, do tjetë edhe dhe mos do e arirë,
Sikur të mund ketë një bestseller që ngel sepse ka një vlerë, po themi, mirëfilli letrare apo filozofike, për mos u hapur në disiplina të tjera sociologjike me radhë. Më kujtohet një detaj i Dante Alighierit Anton, kur e botoi komedinë e tij të famshme Hynore, e botoi vetëm në 200 kopje. Pasi tha, në të gjithë Italinë aso kohë vetëm 200 vetë do të më marrin vesh. E kuptoj. Bëra këtë parantezë për të dalë tek tirazhi. Shumë thonë një libër që ka thyer gjitha tirazhet. A do thot automatikisht tirazh barras me cilësi apo edhe ky është e diskutueshme? Duke qenë se jemi në sferën e shkencës romane dhe më saktë të filologjisë, nuk ka gjëra të prera me thik apo si të themi me një saktësi matematike. Nëse një libër ka jehonën e tij që në momentin e botimit, kjo nuk do thotë detyrimisht që është shitur shumë, do të ecë patjetër dhe do të rezistojë kohës. Kjo është më kryesore. Dante këtë rezistencë ndaj kohës vazhdon ta vërtetojë sot e kësaj dite. Sikundër, po themi, Ulysses i Joyce-it u botua në pakopje, u doq nga Hitlerianët gjatë luftës, edhe filmi i bërë mbi bazuar tek Ulysses i Joyce-it në Irlandë u ndalua për perversitete, pornografi e tjerë tjerë. Sikundër, po themi, vëllimi i parë mos gaboj Hemingway me tregime, edhe ai diku ke 300 kopjet. E shënon vetë Hemingway tek shënimet e veta. Por nuk mund të vendosësh, si themi, një koeficient që do të përcaktonte saktë edhe tirazhin e lartë edhe suksesin. Për të më falen Anton, për të mos dalë tek ekstremi tjetër, tek Franz Kafka, që nuk donte fare ti botonte. Aq më tepër, kemi Kafkën, Joyce-in për shembull ose Borgesin, të cilët Proustin gjithashtu, të cilët nuk e fituan Nobelin, por janë katër autorë që kanë shenjuar krejt letërsinë e shekullit 20. Kështu që kjo është diçka relative, por rendja, sidomos e botuesve apo atyre që kanë prapë një prapavit fuqishme propagandistike, mediatike me radhë, për të reklamuar detyrimisht një libër dhe për ta shitur, të themi me fjalë të thjeshta, me zor atë, këtu do të thonë të lind dyshimi, në ti nëse e merr librin, ku themi ti një njeri me një bagazh caktuar apo jo. Ne i themi në termin intelektual, por bun po themi njeri i lexuar, i ditur, i kënduar. Nëse zgënjehet, atëherë propaganda është thjesht një fasadë. Nëse libri i vërtet do ta çajë vetë pas forcim pra rrugën dhe do të shkojë tek lexuesi, do të pëlqejë për lexuesit, studiusit, kritikës e tjerë me radhë, atëherë po ky ka parakushtet, i ka premisat për të rezistuar në kohë. Se sa në kohë, pasaj ky është një diskutim vërtet shumë i vështirë, për mos thënë i pamundur për të bërë. Anton, ju jeni marrë gjërësisht dhe në mënyrë të suksesshme edhe me një fush tjetër të jetë vështirë, siç është përkthimi. Keni përkthyer Hermann Hesse, Henri Trojot, keni përkthyer dhe Marcel Pagnol. Duhet të ndalesha pikërisht të ky autori fundit, nga ajo gam e pa fund me e letërsis franceze. Përse zgjodhët pikërisht Pagnol? Kjo ka qenë një rastësi në një periudhë, po themi, pushimi tim këtu e ndoshta 10 vjetë të shkuar, një periudhë boshi, si thosh. Gjeta në frëngjisht këtë roman për adoleshentë, themi, të fëmijë dhe të rinj. Koha e të fshehtave. Koha e të fshehtave, të Marcel Pagnolit, antar akademisë franceze, skenarist dhe regjisor gjithashtu, ka shkruar Mariusin dram, apo autori Topazit, veprave të tjera, si kundër e një trilogjie që përfshin edhe kohën të fshehtave, që është vazhdon me Koha e dashurisë, apo Lavdia Timeti, dhe zbulova që atë që tha ju, që do me thënë, me gjithë i pa propaganduar, i përkthyer vetëm një titull prej përkthyesës njohur Donika Omari tek Mariusi, pra dramën, është një autor që me gjithë se vepra shkruar në 60-të dhe vetë autori është ndarë diku mbas 70-të nga jeta, shoj që i fletë shumë çdo brezi që do të ndjek pushimet, që do të vazhdoj pushimet verore, si që ndishtim edhe mosha jonë dhe juaja, po themi larg familjes apo në një qytez apo fshat, dhe kalimit në një stat tjetër, si që kalon vetë Marseli, sepse është ka element e autobiografik romani, në lice, pra po themi në gjimnaz, kalimin në vjeçarën gjimnaz, apo do të qëndroj një kod gjatë në konvikt,
Kjo i dha, i la brez, qoftë po themi, një brez i 14-15 vjeçares, cilët unë ja dhash para prakisht për të lexuar, po qoftë dhe moshës së tretë, për shembull, nga përvoja e prindërve apo gjyshërve tanë, cilët mu shprehen që gjetën veten, sepse dhe ne kemi qenë në konvikt, kemi pas atë atmosferë e kështu me radhë. Pra, qoftë vlera letrare, qoftë vlera, po themi, nostalgjike për brezin e tretë, po sidomos, filozofia dhe në fund fare ndëshkimi e padrejtësisë që e përçon si kumb si mesazh panjoli në mbylljen e romanit, bëjnë që ky të jetë pra i risjell sot, po themi, me sukses. Gjithashtu edhe ekranizimi kryer në 2007 një telefilm i si të thosh mingjalli personazhit i u ngritën nga letra, u rrjedhzuan si thua dhe kaluan në ekranin e madh, në pelikulë, domethënë ky është një emocion i veçantë qoftë për mua, qoftë për ata që kanë lexuar deri më tash romanin e Panjolit. Pikërisht, lidhjen e kinemas me letërsinë. Marrëshkas që shumë kryeveprat e letërsisë franceze janë ekranizuar, janë bërë filma që nga Jules Verne, Balzac, Hugo, të gjithë këto janë kryevepra edhe kinematografike. A humb një vepër letrare estetikën e saj, dhe ndoshta edhe mesazhin kur ekranizohet apo kur shfaqet në kinema? Ky është një diskutim i gjerë që ndoshta do të duhet edhe një kinas për ta përmbyllur. Pasi shumë thon nuk e kam lexuar librin, por kam parë filmin. Kam parë filmin. Po ky është një diskutim i gjatë, me që përmendet Balzacun, kam parë të ekranizuar Xhagorjoin, ku e luante rolin kryesor të Xhagorjoit e luan dhe Charles Aznavour, njëkohësisht këngëtar i njohur. Dhe natyrisht, e përgjithshme është kjo që humbet diçka, sepse ndryshon fjala e shkruar, domethënë fantazinë që i le lexuesit të udhtojë me personazhin apo të krijojë ato përfitërimet e veta, ndërsa ekrani e ka më të kufizuar sepse e konkretizon. Por ka dhe raste fat lumet, si për shembull më kujtohet romani Orët i Michael Cunningham, i cili është fitues i shumë Oscarve në interpretimin e shkëlqyer të treshës famshme të aktoreve Meryl Streep, Nicole Kidman dhe Julianne Moore. Sikundër, një rast i vonshëm, Bernhard Schling me romanin Leximtari, The Reader në anglisht, i cili gjithashtu ishte, për mendimin tim, po të tjerëve, paralel romani me ekranizimin, dhe me thënë. Për nga mesazhi. Këto janë si për nga mesazhi dhe realizimin. Sigurisht, janë përjashtime, se e përgjithshme dihet që shumë e vështirë, po marrin shembull, për shembull, veprat e Katares janë shumë të vështira për tu kaluar në ekran, dhe edhe regjizorët që i kanë sjellë në Shqipëri, po edhe mendimi i përgjithshëm është që duke mos se pas këtë, po themi, bërthamën filmike, që nuk ka pse ta ketë, se shkrimtari ulet për tjetër qëllim të shkruajë një roman, atëherë edhe mesazhi del me izbeht. Enton, aktualisht, Rinia Dursake, çfarë lexon? Po, nga puna në bibliotekë dhe nga kontaktet e vazhdueshme, nuk mund të ketë një ndarje, po themi, me thikë mes asaj çka lexon Rinia në qytet apo një tjetri. Është kjo prirja që e përmendëm më sipër, diçka që jepet vazhdimisht në reklamat televizive apo në vitrinat e librit, do ta tërheqë vëmendjen. Ashtu si ka siç ka bestseller jetë shkurtër, qoftë nga panairi i fundit të rendje mbas emra gazetarës apo gjysmë publicistës që të cilët duke botuar dhe me shumë me tirazhe të larta, që shpeshherë 10 fishohen thjesht për efekt reklamimi apo mos pagesës së plotë të tatimit për të shmangur financave, jepen pas këtyre. Po nëse kanë një këshillues të drejtë, domethënë qoftë në shkolla, qoftë në auditorët të universitetit, UAMD-s në këtë rast, qoftë nga ne si bibliotekar, konsulent lexues etj. Etj. Ka gjasa që ata të orientohen më mirë dhe të lexojnë, po themi, diçka që do t'ju vlende më shumë. Natyrisht edhe shihet fillojnë të mprihen, por gjithmonë leximi i veprat mirë fillta mbetet elitar, kështu që nuk mund të pretendosh që 80% e atyre që vijnë të lexojnë, po themi, ato që unë apo juve apo një kujtim profesor letërsie do t'ju rekomandonte. Po gjithsesi nuk i mungon intuita edhe brezit të ri të Rinisë Dursake, dhe kjo më jep shpresë, nuk jam pesimist në këtë drejtim, as me qenë fatalist që nuk ka, nuk bëhet, nuk din, nuk lexojnë, nuk ka pse të jemi kaq kategorik, se çdo kohë ka të vetat. Ka ciklet e veta. Ka ciklet. Enton, veç dëshirës dhe pasionit, marrja me letërsi kërkon edhe buxhet. Në kushtet
e Shqipërisë një treg i vogël, një treg i cili në Ballkan kap 10 milion shqiptarë dhe ndoshta 1% e tyre janë edhe lexues të rregullt të letërsisë. Sa vështirë është të jetosh vetëm me letërsi? Dhe është rentabël, është fitimprurëse ky profesion? Me përjashtime shumë të ralla nuk është fitimprurës, duke përjashtuar Ismail Kadare, po themi, ndoshta Fatos Kongolje, ndonjë tjetër, duke hequr shkrimtarët që jetojnë jashtë, kemi disa emra të cilët nuk kanë trajtuar në librin tim studimes, që merren ekas me këtë punë, po sigurisht duke pas një punë bazë, kjo nuk ndodh vetëm këtu, ndodh në Europë, Angli, Shtetet Bashkuara, por për shembull rasti i shkrimtarëve Bashkim Shehu apo në Itali janë disa shkrimtarë, domethënë shkrimtare, kryesisht Anila Ibrahimi, Ornella Vorpsi, apo Elvira Donës, e cila është një shkrimtare e mirë, të cilët përpiqen të mbahen me këtë, por pa pas një punë bazë, e thash, duke përjashtuar Kadaren, është vërtet shumë e vështirë, sidomos në kushtet e Shqipërisë. Një treg i vogël, treg pak i varfër, me ato probleme që ka edhe shpërndarja e librit, edhe kritika letrare që ka mangësit, edhe ato fazët e veta të ardhjes në kohë, të përditësimit, e kështu me radhë, të rizimit në fundit. Kështu që nuk besoj se është fitim prurës, por kush e ka zgjedhur, është një zgjedhje e lirë, nuk është as pak e detyruar. Është një bast. Enton, është më vështirë të merresh me përkthim apo me letërsi të mirëfillt? Ndoshta edhe në anën ekonomike, jo vetëm në atë krijuese. Në anën krijuese është vështirë ta ndash sepse veprohet më shumë me intuit, domethënë ti ulesh shkruan sepse ndjen një çytje, një nxitje të brendshme, një motiv të jashtëm apo një po themi nxitje mendim apo përsiatje apo kuta diun se çfarë. Ka raste kur përkthyesi përsos veprën origjinale? Kjo është disi e tepërt për të pretenduar, në qofse është nisur për ta përsosur, për mendimin tim po ka bon, sepse derisa në bibliotekë ne i quajmë përkthyesit autor sekondar, edhe unë kur përkthehemi autor sekondar, do të thënë dytësor, po kështu është termi i huaj. Nuk duhet ta pretendoj, nëse sjell bukur në shqipen, sidomos me një gjuhë shqipe të pasur e të rrjedhshme, sigurisht pa njohur mirë origjinalin s'ka ku shkon. Unë besoj se e ka bërë mirë, ndërsa pastaj ato rikrijimet, se e shkolla i përkthimit i njeh këto, shembulli Nolit, dhe më thënë kompozitat nga 2-3 fjalqe, apo në një rast tjetër që... Mirë, po janë nivele kaq të larta pastaj, se që japin dorë, duke përdori termë futbolistik, të dribloj edhe originalin për risjell diçka të vetën. Por originali, për shembull, po marë Don Kishotin, poezit, katër strofa që ka, që i dhënë gojnë në gojnë, në dhënë në penën e Cervantesit, nuk ekzistojnë fare në originalin spanjisht. Këtu Prete, Rosinanti, që ishte më interesanti, nga Zokal, Qikulloti, Barin që ka bërë Zoti, etj. Etj. Por rasti... Shumë tingulluse, por nuk ekziston në original. Por rasti i dështimit, sa prezent është në rastin e një përkthimi? Pasi është një basti fort, apo jo? Basti është i fort, sa më e vështirë të jetë vepra, sidomos, edhe ky rrezik është gjithmonë, sepse e para ti po përkthen një autor, por përpara së gjithash po përkthen një mendësi tjetër, si në rastin franceze, gjermane, italiane apo ku diun amerikane. Dhe duhet parë dhe gjithmonë të jesh i përditësuar me zhvillimet e gjuhës. Domethënë nuk më pretendoj që njoh edhe zhargonin e frëngjishtes, domethënë duhet jetosh aty. Gjuha evolon. Sikundër ata që kanë shumë vite jashtë, përkthyes shumë të mirë, mund të humbasin zlengun ose zhargonin e shqipes. Prandaj është gjithmonë diçka krijim, rikrijim. Por ka redaktor për këtë shumë të mirë të po marr frëngjishten Edmond Tupia, Mirla Kumbar, ku diun Fotaq Andrea etj etj apo Urim Nerguti nga të rinjt që vërtet vazhdojnë, shpresoj të ri bëhet shkolla e përkthimit shqiptar, po me ato pena që kanë qenë përkthyesish gjatë shekullit 20 gjysmës dytë sidomos po parës, është e vështirë, por edhe në këtë drejtim ka sjellje prurje të mira. Po në planin ekonomik, për një krijues, është më komode të përkthej apo të krijoj? Kjo varet e para nga talenti që ka në fushën e caktuar, e dyta edhe vështirësia e krizës financiare, edhe vonesat e shtëpive botuese, mund të duhet një vit për të përkthyer një roman të caktuar dhe të presësh edhe
8-10 apo 12 muaj pra një vit tjetër për të shpërblyer. Kjo është e vështirë, por e ritheksoj duhet me qenë më korrekt edhe shpirtbotuese edhe përkthyesit të kenë parasysh kontratat. Është një marrëdhënie dypalëshe që jo në të gjitha rastet ka një fund të lumtur për të dy palët. Anton, në radhë parë të përgëzoj për veprën tonë të re, cila pritet të hidhet në qarkullim në fillim të vitit të ardhshëm 2015. Urime sinqerisht edhe për prodhimin e veprës në proces. Por përpara se të dalim tek botimi që pritet të dal, duhet na bëni një rezume të krijimtarisë tuaj artistike. Vëllimi i takon të jetë i 7-in radhë për krijimtari origjinale, titullohet Para zbulese, është një vëllim poetik. Janë krijimet, themi, të 12 deri 15 viteve të fundit. Janë diku rreth 60 poezie, ndoshta 25 apo 30 proza poetike. E quajta vepër në proces sepse nuk është përmbyllur, përveç si redaktim, ndoshta mund të ketë edhe një cikël të fundit disa përkthime poezish nga 2-3 gjuhë huaj në shqip apo disa poezive të mia në frëngjisht. Shpresoj që në vigjiljen e vitit të ri, domethënë të jetë në librari, natyrisht fillimi apo fundi muaj që vjen, kjo nuk ka ndonjë rëndësi të madhe. Por është një proces që cilin vendos vetë krijuesi kur është pjekur për të dalë vepra nga duart, për të shkruar pastaj në shtyp shkronjë. Është ai malli i shtampës që përmendnin në qoftë Kuteli apo Paradesi etj. Në vitet 30. Gjithsesi, i mbetet lexuesit, sidomos kritikës, të thotë fjalën e saj nëse letrari, shkrimtari në rastin tim, unë vetë pra e kam dalë apo jo të sjell diçka me vlerë dhe që do t'i rezistoj apo jo kohës ajo që tham në fillim. Pra është një bas tjetër këj vitit 2015. Sigurisht, çdo herë që boton diçka ose përkthen në është një bas, sepse rreziku i suksesit apo i dështimit nuk është se ka në ndarje të madhë, një fill i holli nda. Anton, nisur nga fakti që keni marrë vlerësime pozitive lidhur me aktivitetin tuaj letrar, sa vështirë është për një kritik, pasi ju keni luajtur dhe keni qenë edhe kritik në disa raste, madje unë kam marrë pjesë në promovimin e veprave tuaja, ku kritika vërtet ju ka vlerësuar, për të mos rënë në pozita subjektive, për të qenë sa më objektiv. Dhe në këtë rast, dy fjalë për vetën tënde, pra Antoni kritikon Antonin. Sigurisht edhe vlerësimi i vetes është i vështirë, edhe natyrisht kur vërejtjet dhe vlerësimet i bëjnë të tjerë, kjo do të sjellë më afër objektivitetit, por duke qenë profesional në çdo rast, sepse mund të arrij vetkënaqësia deri aty sa që, siç shpreh diku Ismail Kadare në një intervistë, ditën kur shkrimtari do të mendojë se ka arritur prososmërinë, mund ta shpallë si ditëzie. Ndërkohë, mund vjen ndërmend thënia e një piktori të madh nga Gadish Liberik, Salvador Dali, krejt e kundër të e modestis, për të qenë një piktor i madh duhet të jesh spanjoll, madje duhet të jesh katalanës, madje duhet të quhesh Salvador. Quhesh Salvador Dali. Të dy janë gjeni, edhe Katareja dhe Salvador Dali. Është një përjashtim, sepse ta gjenit i Berik zakonisht janë sanguinsh për thyes, plus që Dalia, dhe më thënë, ka qenë një fill i holë që janë danë dhe gjenin e ti nga shmenduria. Ma dhe në vëllimin e të gjithë gjenit të parë, pak a shumë. Psikoqelore kam përdorur një piktur, fragment pikturet të Dalis, grua me kokë të nda fili, po nuk ndodhë të tu përrasuje, nuk e kam asë në shpi. Ideja është që duhet, sigurisht intuita do të duhet heqë, ndërsa gjenit janë përjashtime, vinë një herë në 50 apo një herë në 100 vjetë, Spanja e pati këtë fatë në piktur, se pati në një të nkohë dhe Dalin edhe Picasso në madhë, po sigurisht kishte edhe më herët poetë si Lorca, apo Ibáñez, edhe sot, për shembul, ka shkrimtarë shumë të mirë, cilët edhe janë sjellë në Shqip, por ideja është që të paktën në stadin që jam, unë përmërësisht e thashë jo 7 libra, atyre, kjo mund, mësot asgjë, se mund bëtoshe 7-10 dhe prapë të të përmëndet apo jo
një titull. Ndërkë mund bësh një dhe le gjurëm të thella. Le gjurëm, si që Cervantes i mbahet mend vetëm Don Quixote, për mërësi se ka shkuar të tjerë, Dantes vetëm komedie hynore, për mërësi se ka shkuar të tjera, por dhe Kadare në mos me 4-5 të pak të më pëthemi me Kronikën në Gur, me Palatin e Ëndrave, me Vitin e Mbrapsht, apo me të themi një cikël poetik ku po fusë edhe poemtin e famshëm Lora e tjerë, do t'i rezistoj kohës dhe do t'jetë një... Derim tash është guri kilometrik me lartë, po themi, i letërsisë Shqipe, dhe unë këtë trajtoj aty edhe shkrimtarë tjerë, do doja t'ishte, të themi, edhe Kuteli dhe Migjeni, por rrethanat e jetës, ose Providenca e pa të shkruar që njërit jeton dhe vetëm 27 vjetë, tjetëri të heshte mbas shtirimit, mere vetëm e përkëthim, të vuan dhe tjerë me ratë. Por, ja që në letërsi nuk flasim do të me hamendje, si në shkenca dhe tjera, gjykohet vepra. Shkrimtari ka jetë në kufizuar, që kemi gjithë. Nëse vepra do të ketë përjeqme apo të përkoshme, përstaj, kjo është vërtet e vështirë për të përcaktuar. Anton, më tepër se intervist është një bisedë televizive, në mendimin tim, në gjykimin tim, ndoshta nëse do të ekzistonte një Nobel i denjë për Shqipërinë, do të ishte Migjeni, ndonë sa jeshtë i vdekur dhe nuk mund të marë. Në mendimin tim ndonë si jetoj 27 vjetë, pasi mendoj se shpena më e fuqishme që ka krijuar kombi juaj. Është një debat edhe kjo, apo jo, është i fund mirë i lindjes. Sa i madhësh, pasi nisur nga to profecit e ti letrari është shumë aktuale, Luli Vocër, me krizën ekonomike, sa larkë pamës ka qenë ai në shkrimë? Besoj se to janë përjetimet momentit cilat ka naqë tharme dhe substrat fuqishëm qoftë filozofik, qoftë etnologjistë, etnopsikikës shqiptare, por gjithës e si vetë mi gjeni me sa e ka njërë bashkosit, ka qenë natyrë edhe mbyllur, edhe shumë refleksive, ma dje edhe i druhej disi asaj, po themi, erës kuqe që po vinte, socializmit, komunizmit, por gjithës e si analizat shumë të imtësishme janë bërë për shembul nga një tjetër dursak, profesor Kristaj Qorgo, analiza vërtet thella, vetë tekstit mi gjeni, duke larguar nga sociologizimi vulgar, nga politizimi aqë më tepër shtrembrues, por e përsëris, dhe me thënë, 27 vjetë që edhe Lermontovi po u kujtua, si që mund ketë të tjerë që kanë bërë, ndoshta dhe vetë vrasje, sepse kanë gjenë smurë psikik, po nuk kishim pse të ngelin, sepse vepra nuk në thotë gjithë. Ndërko, Anton, diskutuam për një Nobel imaginar për Migjenin, pasi të t'ishtë i gjallë që të marrë shmimi Nobel, por kemi fatin që Ismail Kadare është një prej gjigandve të letërsisë Shqipe dhe jo vetëm. A ka ardhur koha që edhe Shqipëria të laurohet me një Nobel në letërsi, si pas jush? Nëse do të flisnim për shkrim... Dhe pa qenë subjektive, du t'imi objektiv. Jo, duke folur për shkrimtarën, më mendoj që ja vlen ta fitoj. Pastaj e fiton individi dhe jo krejt kombi që përmërësi se ne do gëzoheshim gjithë. Mirë po, profesorët tanë në thoshin shembul në fakultet, Irlanda ka një shqipërfaqje shumë pak më të madhe se sa Shqipëria, po ka 4 Nobelistë. Për mos me fut pasaj dhe James Joyce-in që është Irlandez. Por nuk e ka marrë Nobelin. Dhe me thënë, nuk është thjesht efekt madhësie apo numri banorës. Superfaqe. Ka të bëjt në përveç të lendit shkrimtarit edhe gjuha. Mos harrojmë se 4 Irlandezët që i përmbylla me Joyce-in janë, kanë shkruar një gjuhë të madhe. Dhe kjo është një penges, pamartisë sa asë një gjuhë nuk mund i bjetë në qafë, por është thjesht shtrire teritoriale dhe influensë, ndikim bi qytetrime tjera, bi kombe tjera, kështu më ratë. Vërtet i spikatur rasti Irlandës që ka shumë Nobelist për kilometrë katërorë, nëse do të kishim një raport të tilë, ndërkohë që kemi një shtetë gjigant që shtrihet në dy kontinente, si Turqia me mbi 800.000 kilometrë katërorë që ka vetëm një Nobelist, a ishë Orhan Pamuk. Kjo është diçka pastaj, dhe me thënë që nuk na del me këto logaritë matematike, me përpjestime. Pasi edhe Turqia ka Aziz Nesin dhe shumë... Aziz Nesin, ka Jashar Qemalin, ka... Shumë gjigant të letërsis. Ka, dhe me thënë, një shkrimtare bashkohore, së më kujtojt grupe, shkruan shumë bukur. Por këto janë dhe cikle pastaj. Dhe me letërsit e mdha, gjermane, franceze, angleze, amerikane... po dhe japoneze sot me sidomos me Haruki Murakamin, do të përdojnë, themun, më ritmikisht ose më dendur
emrat letërsi të mëdha. Ndërkohë që neve, për shembull, duhet të shohim se sa do të na duhet për të gjetur një kadare të dytë kur Remus sjet në këtë jetë. Por gjithsesi është diçka e thash parashikime shumë të vështira, domethënë për të edhe ai librin 100 vite të ardhshme të një autori tashti amerikan mos gaboj, edhe ai do ta kishte vështirë për ta parashikuar një gjë të tillë. Është një futurologji shumë e vështirë për të thënë. Antoni, pasi bëm një panoramë të shkurtër të letërsisë shqiptare të disa prej kolozëve të saj, aktualisht në gjykimin tuaj, në cilin raport ndodhet letërsia shqiptare në krahasim ato rajonale në Ballkan? Unë besoj se... Për nga cilësia, flasë. Për nga cilësia, sigurisht, tashmë janë dhe përvoja të shkëmbimit letërsive, po themi, rajonale, balkanike, këtyre të ish Jugoslavisë, apo të themi letërsisë greke, sigurisht, në një traditë shumë gjatë. Dhe kjo është një gjë e mirë, sepse shkëmbimet kulturore, qoftë, shtetërore, qoftë, po themi, në kuadër të klubeve, letrare apo festivale. Sheh edhe nivelin se ku je, por me sa kam vënë re duhet të jemi jo vetëm jemi objektiv duke thënë, por edhe optimist në kuptimin që nuk lë gjë mangut, duke pas parasysh që në njërin nga studimet e mia unë trajtoj edhe këta poet që përmenda pas adipodrimjes, po themi, apo nivelit të visazhit të tjerë me radhë, kemi një grua, Lieta Leshanakun, e cila është përkthyer në 5-6 gjuhë të tjera në libra, jo në cikle poetike, po libra, në Shtetet Bashkuara, Britania, deri në festivale, po themi, poetike të Japonisë me radhë, pra e ka përfshirë disa kontinente, pavarësisht një moshë, dhe më thënë, po themi, pa kaluar gjysmë shekullin, edhe më ere. Kështu që nuk ka në një vënd për pesimizm, ashtu si nuk mund të jemi kategorik duke thënë që jemi mbi fqinjët e kaluam. Këto janë marzire, përste. Më kujton një batut e koha e shkrimit dhe kadares që talet shoku i ti, dhe me thënë, i liri në tregim, duke e thënë me këtë poezia kalove dhe poezisë bulgare, tani të ngele vetëm letërsia franceze. Në këto janë ironia që në fakt ka një të vërtet brëndë, të shkruar shumë bukur, sigurisht edhe me grotesk, që nuk ka se tu është nevojë as t'ia kalosh, as t'i është pas, por ti të bësh punën tënde, të bësh veprën tënde në tavolinë. Pastaj e merr lexuesi, e lexon apo nuk e lexon, e merr kritika, e ngre apo e ul me kritikën e saj. Këto t'i lihen në ardhmërisë. Rëndësi kanë shkëmbime ndërkulturore, shkëmbimet e vlerave dhe të qenë të hapur pra në këtë erën e globalizmit. Këtë themun. Antoni, a ka ardhur koha e rrëfimeve të plagosura në letërsi në gjitha kuptimet, qoftë edhe në kuptimin e asaj që ne nisëm emisionit, të krizës së identitetit, është edhe një nga titujt tuaj më të spikatur. E përmbledhen me tregimin e rrëfimeve të plagosura, ka një tematik të ndryshme, bashkë dhe kjo sociali që ndoshta juve ju intereson më shumë, ashtu si kundër plagëve, në thojzat, shoqërisë që qofti i trashëgon nga e kaluara moniste, qofti merë të reja nga pjesa, po themi, e pas viteve 90, vështirësive dhe plagëve tranzicionit, qofti të mos orientimit mirë të njeriut shqiptarë në erën e re globale, qofti ata brenda shqiptarisë, po themi, qofti ata që janë jetojnë jashtë. Rrëfimet do jenë plagosura, sepse çdo kohë do ketë plagët, në thonjë zetë veta, sikundër, ka plagë që shërohen, ka që nuk sëmuren asë njëherë. Dëmën, kjo është jeta njërzore në fundit, kjo është bota, kjo është njëriu dhe, kjo është ta në qendër është njëriu dhe bota e ti, apo jo, qka e rethonë, a i do jetë homocentrizmi, si me thënë, do të vazhdoj përhamsi se postmodernizmi ka shpikur gjërat të tjera, sepse çdo rrymë pretendon të kaloj tjetërën. Si kundër është që mi veçare, ri ka një shumë njëherë tjetër postmodernizm, por letë shohim se qëfar përcaktimit gjatë të saktët mund të marrë. Disa si letërsia ka jetë me saj, ka ditë e saj të brendshme, kështu që letë shohim se çdo të cjellë, po themi, 100 vjeqi i parë i një veçari të tretë. Enton, jemi në minutat e fundit. Cili është mesazhi juaj që doni të transmitoni përmes emisionit Meridian 19? Mesazhi... Unë pa e përmbyllë me dy shprehje, pare është e
Mark Twain-it, i cili thot libra të mirë, miq të mirë dhe një ndërgjegje e qetë, kjo është jeta ideale. Dhe tjetra është një shprehje e bukur e Einsteinit, i cili thot e vetmja vendodhje që duhet të dim është ajo e bibliotekës. Vërtet shumë e bukur. Enton, të falenderoj sinqerisht për praninë tuaj në studion tonë. Edhe unë juve, ishte një bisedë e këndshme dhe frytëdhënëse, besoj edhe për shikuesit e Adrianit. Të nderuar teleshikues, është ky momenti i ndarjes. Do të ritakohemi përsëri vitin e ardhshëm me emisione të tjera. Mirupafsh.